është çdo gjë në islam e lehtë. Disa njerëz dhe padarshje pa e ditur e vështirësojnë. Shumë interesante që ka ajetet që urdhërohet agjërimi muajit Ramazanit, thotë dëshiron Zoti për ju lehtësinë dhe nuk dëshiron për ju vështirësinë. Që do thotë nga janë mendoj njerëzit se mos është i vështirë Ramazani, po ai asnjëherë kur nuk ka mundësi, ai nuk është i obligueshëm për të mbajtur. Njeriu që është i smurë me smurje të përhershme, ai e kompenson ushqen një njeri që agjeron që është i varfër. Një person që është i smurë për Ramazan, po mund shërohet e kompenson atë gjatë vitit. Një nën e cila është shtatzën, nuk e ka obligim, mund ta agjërojmë nëse dëshiron, po obligim jo për t'u vështirësuar. Një nën që e ka fëmijën me qumshin, që i jep fëmijës, nuk e ka obligim, nëse don e mban Ramazanin, por nuk e ka obligim që asaj të bëhet e vështirë, dhe islamit bëhet i vështirë, dhe agjërimit bëhet i vështirë. Nuk është qëllim i Zotit gjithësisë. Ka dëshiruar nëpërmjet Islamit vetëm të na japë një autostradë, shenjat e duhura, ndriçimin e duhur, asfaltimin e duhur, që ne të jetojmë sa më lehtë edhe sa më dobishëm.